pavarësisht se aktualisht forca aerës është përgjysmuar duke arritur shpejtësin afro 40 deri në 50 km në orë, Durrësi dhe gjithë Shqipëria do të vijojnë të qëndrojnë për disa ditë me radhë në morsetën e motit të keq. Sinoptikanët parashikojnë se një mot i ngjashëm me atë të këtyre ditëve do të vijojë jo vetëm gjatë fundjavës, por thuajse gjatë të gjithë javës në vazhdim. Përmirësimi më i dukshëm do të jetë vetëm tek shpejtësia e erës, e cila gjatë ditëve të ardhshme do ta humbas gradualisht forcën e saj. Por ky fenomen do të shoqërohet me ulje të mëtejshme të temperaturave, gjatë së cilës nuk përjashtohet edhe dëbora në kuotat kodrinore. Sipas sinoptikanëve, temperaturat gjatë fundjavës dhe javës në vijim do të jenë nën mesataren vjetore të muajit janar. Por i ftohtë që ka goditur Shqipërinë nuk ka kursyer asnjë vend tjetër të kontinentit, pasi e gjithë Europa, nga gadishulli iberik e deri te gadishulli Azisë së vogël, do të jetë nën efektin e korrenteve të ajrit me origjinë polare dhe siberiane.